Pabarazia në shpërndarjen e vaksinës kundër koronavirusit mbetet shokuese, denoncon kreu I Organizatës Botërore të Shëndetësisë Tedros Avonom Gebreyesus. Në një konferencë për shtyp në Gjenevë të Zvicrës, shefi Obsh-s vlerësoi se organizata kishte kërkuar që brenda 100 ditëve të para të vitit të gjitha shtetet të nisin fushatën e imunizimit, por ndërsa 100 ditë bëhen të shtunën, vaksinimi nuk ka nisur ende në 26 vende. Marrëveshjet dypaleshe për sigurimin e dozave sipas Gebreyesus rrezikojnë të ushqejnë dhe më tej flakët e pabarazisë. Mbetet një pabarazi tronditëse në shpërndarjen globale të vaksinave. Më shumë se 700 milion doza janë injektuar globalisht, por 87% e tyre kanë shkuar për vende me të ardhurat të larta apo të mesme, ndërsa shtetet e varfra kanë siguruar vetëm 0.2%. Mesatarisht në vendet e pasura, gati 1 në 4 persona ka siguruar vaksinën. Në vendet me të ardhurat të ulta, raporti është 1 në 500. Vaksina e aplikuar në Afrikë përmbëjnë vetëm 2% të totalit global. Edhe pse po shënohet progres, ekspertët e OBSH-s paralajmërojnë se shumë shtete sapo kanë kaluar për te vijës së startit. Qasja e kufizuar ndaj vaksinave në më shumë vende mund të minojë seriozisht përpjekjet për frenimin e pandemisë, ndërsa shtohet rreziku për shfaqjen e varianteve të reja më të rrezikshme të virusit.